أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. فالم درويم الله فوشي بلوت أتوه فالم درويم وغتم بريتين دين فالي كركوين درسا صلوات التونة يدرقوين بين عميري تون محمد در السلام باشا ذا مشيرا اي الله تشوف بيتا بفاميل نتين بشوك تتي ذا بيتا جيث أتتسل باسوان ذا باسوين روغو نتي دين ديتن اجوكيمت Vlazër dhe motra, ju përshëndesim me përshëndetjen në Islam. Assalamu alaikum rahmetullahi taala wa barakatuh. Dhe lutem Allahun fuqiplot që prej këtyre fjalëve, haditheve të pejgamberit tonë Muhammed alayhisalam që të përfitojmë. Për atë edhe sot kemi zgjedhur njërin nga hadithet e pejgamberit tonë Muhammed alayhisalam që flet në lidhje me disa njerëz nga mesi i banu Israilve, cilët e kanë adhuruar Allahun formën e tyre. Për atë edhe sot e kemi nëzirë njërë nga hadithë të pejgamberit të rrisëram, cilën e ka shenua Ibn Hibani dhe Bejhekiu në sahijet e tyre, të përcjellën nga Abdullah ibn Mesudi drejt pejgamberit tonë Muhammed të rrisëram. Ku thot pejgamberi rrisëram për një njeri që 60 vite radhazi e kishte adhurue Allahun e që ishte nga mesi benu Israelve. Thot pejgamberi rrisëram, kë njeri i cili e adhurej Allahun 60 vite, e kishte falëtonë në tina të ngritur mbi një shkëmb, ndërsa poshtë ishte tokë. E adhuraj Allahun 60 vite. Por lakmija cilën Allahu Azza wa Jalla ka krijuë në brendësinë e njeriut, ajo nuk hjeket prej njeriut për deri sa nuk namlën dhejo atëherë kur hymë në varë, hiqet edhe lakmija e madhe prej njeriut. Kësisoj edhe kjo njeri, si gjithë njeri tjetër i cili i ka lakmijt e tina, pas 60 vite që adhuroj Allahun vazhdimisht një ditë të pranverës, pasi që gjelbroj çdo gjë, natyra u gjelbrua, lulet dualën, aromë mirë dhe këshme, tha kënë vetën e tina, tha sikur se të zhbrit shaposht të shijoj këto gjelbrime, këtë bukuri hjeshi që Allahu ka krijuë, ndoshta du të falemderoj Allahun edhe ma shumë për të mirat e ti. Zbriti poshtë, e la falton në tina, ku e luta Allahun për 60 vite radhazi dhe zbritin tokë. Me vete kishte një pjesë të bukës si ushqim, në mënyrë që qëndroi në atë pjesë ose në atë fushë të gjelbrimit dhe të jeshisë të bukurisë të Allahut dhe ta falemderoj Allahun dhe me vete morë një pjesë të bukës në mënyrë që të gjinët si ushqim që ta forcoj trupin e tina. Tu e ndëgjuë, tu e nohat aromën e bukuriz dhe hjeshis që Allahu kishte kriua në natyr, kë morgë në këtë rast është arë në hadith për nga merit ar isram, vjen një grua e bukur e hjeshme dhe jafruhet afer tina, fillojnë të bashkë bisedojnë në mes veti, dhe e risa bën kë mardhanje seksuale, kë murgu, kë badetgjie që e ka dhurua Allahu në 60 vite radhazi me ta. E zënë gjumi, pasi që zgjohet, thot për nga mejrë arisram, shkon të një ljum, pastrohet, prej pa pastërtis, prej mardhanjeve, që kishte bëmë atë gruan, asaj kohë, thot pastrohet. Dhe në atë gjendje, thot pa prit mazi, aty pari vjen një lups, që lup kërkën nga kë, dërsa kjo atë pjesën e bukës që kishte marë, me veti, ende nuk kishte marë asgjë prej saj. Dhe kur erdhe e lypsi, jaboni me isharet, sepse s'kishte mundësi që të flasë, sepse e kishin godit dhim të vdekjes, atëher i thati lypsit me isharet, me shenë që mere atë pjesën e bukës. Dhe kësisoj deshte Allah e qaj me lekun e vdekjes, dhe jaburë shpirtin, thot pejgamberi alayhisalam. Kur Allah u thot pejgamberi alayhisalam, deshte të bëjë logari këtë njeri, 60 vjet i badet ti, dhe njëjë të në kohë, i moralitetin cilën e kishte bë, dhe mon zinan, mardhonjet, jashtë a martesori që i kishte bë me atë gruën, thët kur i rëndaj Allahun peshur në tina, ma shumë më rëndaj harami gjunahu që i kishte bë, se sa i badeti tina 60 vjetë. Pa jo puna e mirë, aje sadakaja që i kishte dhonë lypsit në këtë rast, pe i mshires rahmetit Allahut, Allahu e kthej këtë robin e tina dhe e boni logari i badet në ti 60 vjetë, dhe njërën anë i moralitetin e ti që i kishte bo me atë gruën zinan, po pastaj Allahu deshti për i mshires rahmet të murë dhe atë pjesën e bukës, e vendosi në emën të sadakas mbi i badet në ti në 60 vjetë, pastaj i badeti ti 60 vjetë, edhe sadakajat cilë në dhati i lypsit,
jam ujtja për ndëj, thot për nga mërë e islam, ma shumë, se sa imoraliteti të cilin e kishte bë ky murg, ky prift, apo ky ibadet gji që e adhuroj Allahun 60 vite me radhë. Dhe në fund, pasi që rëndëj ma shumë sadakaja, rëndëj 60 vjet ibadetina, thot për nga mërë e islam, Allahu e fali dhe e shpëtaj dhe e kaplej me mshiren, rahmetin e tina. Walhamdulillahi, Rabbil Alamin.